në lidhje me shtesat e fëmijëve. Deputeti Atronika Koza e Vojubin, mbështetën nga 7 deputet, nënshkruesi i grupit parlamentar ka parashtruar kërkesën për debat parlamentar në lidhje me shtesat e fëmijëve. I ftoj deputetën zonja Donika Koda e Bujubi që në emër të propozuesit të paraqesë çështjen për të cilën është kërkuar debati parlamentar. Zonja Bujubi, keni fjalën. Fushata zgjedhore, disa nga ne dhe kemi premtu, kemi marrë zotime që do ta realizojmë dhe jemi para një momenti kur si kuvend mund të angazhohemi të gjithë bashk, pa dallime partijake, sepse është çështje strategjike e interesit kombëtar në rend të parë, në mënyrë që shtesat e fëmijëve të përfolura aq shumë të bëhen realitet dhe jo më larg se vitin tjetër. Janë dy arsye kryesore pse konsideroj që kjo duhet të ndodhe. Para, barazia ndërmjet fëmijëve është parakusht për zhvillimin e tyre. Pra, përfshirja e tyre në arsim, luftimi i varfërisë, i kequshqyrjes, angazhimi për barazi dhe solidaritet ndërmjet fëmijëve është punë në të cilën duhet të investojmë të gjithë ne si të zgjedhur të popullit. E dyta, Kosova është me popullatën nga më të rejat në Evropë. Mirë po, ka një rënje të natalitetit e cila prej vitit 2011 deri në vitin 2017 është e tillë. Janë 70.000 lindje me pak. Pra të nderuar kolegë deputet, në një periudhë kohore më pak se 6 vite, kemi 70.000 lindje me pak. Numri në rënje i lindjeve vjen si rezultat i disa faktorëve, siç është migrimi i popullsisë në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian, shtyrjes së martesave, rritjes së numrit të divorceve dhe, po e theksoj, mungesës së benefiteve apo shtesave të fëmijëve, të cilat ekzistojnë në çdo vend të Bashkimit Evropian. Ndërsa, institucionet e Republikës së Kosovës nuk kanë arritur ende që të dizajnojnë politika të cilat do të parandalojnë rrëmjen e natalitetit, rrjedhimisht do të përkrahin rritjen e natalitetit në vend. Pra, janë dy çështje. E para, barazia dhe përkrahja ndaj fëmijëve, që janë 500.000 fëmijë të Republikës së Kosovës dhe propozimi është që shtesat për fëmijë të gëzojnë të gjithë pa dallim, prej moshës 0 deri në moshën 16 vjet, dhe e dyta që është po ashtu shumë e rëndësishme është që të kemi dhe të dizajnojmë politika për rritjen e natalitetit. Të nderuar kolegë deputet, jemi të informuar se Qeveria e Republikës së Kosovës ka aprovuar koncept dokumentin për fushën e punës për ndryshimin e politikave të pushimit të lehonisë dhe hartimin e legjislacionit që do të ofrojë mbështetje për lehonat, me qëllim të rritjes së natalitetit dhe mbështetjes së lehonave të pa puna, përmes pagesës së kompenzimit për 6 muaj, mbi bazën 70% të pagës minimale. Sigurisht që kjo është për të përshëndetur, është një nismë fillestare, një angazhim i cili nuk ka ndodhur më herët, mirë po nuk është i mjaftueshëm. Krahas kësaj, ne si deputet kërkojmë që kësaj nisme, të cilën e thashë përshëndesim, t'ja shtojmë edhe çështjen e shtesave të fëmijëve. Për këto arsye dhe arsye të tjera, të cilat unë sot nuk do t'i përmendim me qëllim të mos ju lodhi dhe besoj që edhe deputetet e tjerë do të me plotësojnë kolegët nga të gjitha subjektet politike, ne në emër të nënshkruesve, pra deputetëve të Aleancës për Armërinë e Kosovës, kemi propozuar këtë projekt rezolut, e cila besojmë që do të plotësohet edhe nga deputetet e tjerë, e që në vete parashet 2 rekomandime kyçe. Pra, rekomandimi i parë, çdo fëmijë në Republikën e Kosovës, prej moshës 0 deri në 16 vjeç, të gëzojë shtesa çdo muaj duke filluar nga 10 euro. Pra, duke filluar nga 10 euro, pastaj sipas buxhetit dhe mundësive buxhetore dhe numrit të fëmijëve për familje, kjo shumë të rritet dhe të shtohet. Dhe e dyta, rekomandimet nga rezoluta të zbatohen përmes buxhetit të vitit të ardhshëm, duke u shndruar në kod vi buxhetore në kuadër të Ministrisë Përkatëse. Aktualisht, nga kjo kategori e shpenzimeve mund të shfryzohen rreth 3% të buxhetit aktual. Pra, janë rreth 500.000 fëmijë në Republikën e Kosovës, nëse të gjithë pa dallim gëzojnë shtesa dhe ne do të angazhohemi që të jetë kështu, shuma e përgjithshme do të jetë rreth 3% e buxhetit të Republikës së Kosovës.
Të nderuar kolegë deputet, unë juftoj që pas debatit të votojmë së bashku këtë rezolut. Më vjen shumë keq, dhe është përkeqardhje që as vetëvendosja as LDK-ja nuk janë këtu, sepse shtesat e fëmijëve janë për të gjithë, edhe për fëmijët e tyre, dhe bojkotin ndaj këtij debati dhe kësaj seance flet që dikush është më interesuar të promovojë interesat të ngushta partijake se që në fakt të jetë në interes të vendit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Radha është e kryetarëve që përfaqësues grupe parlamentare, në emër të LDK-s nuk është askush këtu, në emër të PDK-s zonja Brovina, më duket. Faleminderit zotin nën kryetar, i nderuari ministri i çështjeve sociale dhe të nderuar deputet dhe deputete. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës i bashkangjit në përkrahje të mocionit deputetës Donika Kada Bujupi dhe grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Në këtë mocion për shtesat e fëmijëve. Është diskutuar, siç u tha edhe nga kolegja, shpesh herë në kuvent, në kuadër të grupeve parlamentare, të komisioneve në veçanti, komisioneve parlamentare, sidomos Komisionit për Punë dhe Mirëqenie Sociale, por edhe në grupin e grave deputete janë bajtur tryeza trëmbullakta dhe janë zhvilluar debate në lidhje me përkrahjen institucionale të fëmijëve të Kosovës edhe për përkrahjen materiale të tyre pra për shtesat e fëmijëve. Mirë po, nga këto konstatime prej diskutimit në diskutim nuk është gjetur një mundësi institucionale për të mbrojtur ata në këtë pikpamje pra si shtesë e fëmijëve dhe propozimet dhe konkludimet nga këto debate, propozimet nga këto tryeza trëmbullakta gjithnjë janë arsyetuar në mungesë të buxhetit. Duke u nisur se tani propozimi vjen nga partia AK, pra partia e cila nxjerr kryeministrin, zotin Ramush Haradinaj, unë besoj se janë zhvilluar diskutime edhe në lidhje me buxhetin dhe përkrahjen e buxhetit që të mundemi me realizuar këtë qëllim sa human ashtu edhe të domosdoshëm dhe të mund të sigurojmë barëm të shtesat e fëmijëve minimale si që i parasheh propozusja prej 10 eurosh në muj. Është brengose ramja e popullatës në Kosovë. Është brengose edhe pse nëse si parametër quhet mortaliteti që ka qenë shumë i lartë, ai tani fillon të zvoglohet dukshëm, por megjithatë Kosova mbetet në ndër vendet me mortalitet të foshnjëve më të lartat në Evropë. Kjo me një ramje të vazhdueshme të mortalitetit, por nataliteti gjithashtu po bie. Kosova mund të lavdrohet me ligje të avancuara që mbrojnë të drejtat e njeriut pra në këtë pikpamje dhe të drejtat e fëmijëve. Ne kemi ligje për mbrojtjen e nënës dhe fëmijës, si në pikpamje sociale, por edhe shëndetësore, ligjin për familjen, ligjin për mbrojtjen e fëmijëve të cilin e votuam sot paradite, dhe shumë ligjet të tjera, si që janë edhe ligjet në fushën e arsimit dhe të kujdesit që ata të kenë libra falas dhe të tjera. Por ramje drastike prej vitit në vit kemi tek foshnjët e posalindura. Cilat janë shkaqet? A thuhet vetëm shkak mungesa e shtesave të fëmijëve? Jo, natyrisht, faktorët janë shumë të lloj-llojshëm dhe secili në vete më i rëndësishëm se tjetri. Dhe unë do të përmend vetëm disa nga këto faktor, për shembull shpërngulja e madhe e rinisë të moshës fertile. Mosha fertile është mosha kur janë të aftë për lindje, pra, dhe kur kjo mosh shpërngullet nga Kosova, natyrisht që mbetet Kosova duke me gjithë natalitetin, ajo mbetet duke u vjetruar. Pastaj lëkundja
e institucionit shumë të rëndësishëm për një shoqëri siç është e jona, sidomos e martesës ose e familjes. Për shkak të divorceve gjithnjë më të shpeshta, pastaj hyrja në martesë me një moshë më të shtyrë se përpara dhe jetëzgjatja e martesës më e shkurtër. Në këtë pikpamje pra dhe lindshmëria më e vogël. Pastaj edhe gjitha këto vlera, po t'i studiojmë, ndryshojnë vitalitetin e popullatës, ndryshojnë strukturën e shoqërisë, pra në si rrjedhim edhe paraqesin një pikpyetje për zhvillimin ekonomik në të ardhmen. Do t'i përmend edhe disa shkaqe tjera që e shtyjnë, domethënë që janë gjithashtu indikator të kësaj çështje për të cilën po e diskutojmë, pra ndikimit në lindshmëri, papunësia e lartë e grave, por dhe shkelja e ligjeve të caktuara të cilat Kosova i ka nxjerrë me kohë, e që është ligji i punës, ligji për pushimin e lindjes, ligji që kundër diskriminimit i cili nuk po zbatohet si duhet gjatë punësimit të grave, pastaj fenomeni të cilin nuk i kemi studiuar si shoqëri, shpërnguljes së madhe të familjeve nga fshati në qytet, e që ndikon gjithashtu në numrin e antarëve të familjes, sidomos familjeve tani celula që janë familje të vogla me 2 gjenerata e jo me 3, ku për gjenerata 3 merr përsipër shpesh herë kujdesin ndaj fëmijëve, e në anën tjetër nuk kemi institucione të shtetërore të përkujdesit të fëmijëve në këtë moshë. Gjitha këto, sigurisht ka dhe të tjera, janë një çështje që duhet diskutuar. Është edhe fenomeni i madh, domethënë është fenomen zhvillimi se shtetet të cilat kanë një rrëmje drastike të natalitetit ndodh vetëm në shtetet e zhvilluara, ndërkaq që Kosova nuk hyn në këtë kuadër, por ka nevojë, është një shoqëri tjetër dhe e dim standardin ton karshi këtyre vendeve që kanë një natalitet të ulët. Kjo është shqetësuese sidomos për neve, sepse gjenerata e re, pos që është për këtë generatë të re, pos që dham çdo gjë nga vetja, u bëni sakrificë e madhe që ata të jetojnë në kushte dhe rrethana më të mira, ata besoj se nuk e drejta atyre dhe shtimi i natalitetit ose përmirësimi i kushteve të jetës së këtyre fëmijëve nuk besoj se rregullohet me një rezolut. Përkundrazi, kujtoj që duhet bërë më shumë. Duhet bërë më shumë sepse shtetet e zhvilluara bëjnë shumë a shumë dhe duke stimuluar jo vetëm rritjen e natalitetit, por edhe duke krijuar kushte më të favorshme për rritjen e fëmijëve, duke pasur shtesa të denja për fëmijët dhe dalin në mbrojtje të përmirësimit të trungut të jetës, që do thotë trungu në jetës, do ta shpjegoj se çka është. Trungu i jetës në profesion quhet trungu i popullatës së një shteti, dhe Kosova në të kaluarën kishte trungun më të bukur të jetës në Evropë. Ndërkaq ky trung po fillon të lëkundet, prej vitit në vit ai po merr një formë tjetër dhe kjo duhet të na brengos. Këtu përmendën statistikat nga kolegja se Kosova ka sipas moshës, domethënë 662.000 fëmijë të moshës 0 deri në 19 vjeç. Dhe të gjitha ta duhet gëzojnë të drejtën cilën e propozojmë, por thash edhe kjo nuk është mjaft. Propozimi që 3% e buxhetit të shkojë në favor të ndarjes 10 eurove në muaj për fëmijët nuk do ta përmirësoj dukshëm gjendjen e tyre ekonomike, por do të tregojë një përkujdesje institucionale dhe të shoqërisë, e cila ndoshta në kushte rrethana tjera do të mundet me u përmirësuar. Në bazë të diskutimeve të gjertanishme,
qoftë në Komisionin për Shëndetësi dhe me qenje sociale, qoftë në kuadër të deputetëve ose shoqërisë civile, janë dhënë shumë propozime që vlen të Ministria për Çështje Sociale vlen të studioj dhe të shohë edhe mundësi tjera që ky buxhet të ketë mundësi më të favorshme se sa kjo shumë që propozohet. Për shembull, formimi i fondit për sigurime sociale, pensionale dhe sociale, ku do të hynte edhe faktori i solidaritetit dhe gjithë punësorëve me një shumë dhe përqindje të ulët, por që do të ishte shumë domethënëse për buxhetin që do të participonin edhe ata që s'kan fëmijë, domethënë njerëzit që kanë kryer këtë punë, ose të tjerë që kanë të ardhura dhe mund të ndajnë për këtë fond. Qoftë për nanën, qoftë për fëmijët, sepse ne sot kemi edhe të ardhura të lehonave shumë të ulta ose disa fare nuk marrin ndihmë nga shteti për lindjet e tyre. Në të kaluarën gjithashtu kemi pas një propozim në mandatet e kaluara për pakot sociale ose pakot e ndihmës për të posalindurit që ju jepen fëmijëve posa të lindin me ndihmat dhe nevojat e domosdoshme. Përfundoj. Dy fjali kam, s'ka më shumë. Domethënë, dhe kjo mbeti si një ide, por nuk realizu asnjëherë. Unë kërkoj që të shifet edhe kjo mundësi. Gjithashtu, mendoj se kuvendi duhet për këtë çështje të debatoj edhe si për një resurs shumë të rëndësishëm ekonomik të shoqërisë tonë dhe të zhvillimit të Kosovës, sepse fëmijët, ardhmëria jon është resursi më i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik. Prandaj duhet një debat shumë i gjerë parlamentar dhe ndoshta një plan nacional për gjeneratën e re të posalindurit dhe fëmijët. Faleminderit. Zonja Besa Baftive ka fjalën. Faleminderit nën kryetar. Grupi jon parlamentar i Partisë Social-Demokrate normalisht që e mbështet iniciativën e deputetës Kadaj Bujupi, duke pas parasysh se i mbështesim edhe politikat sociale. Mirë po, unë mendoj se një iniciativë e tillë do duhet të vente nga qeveria, duke pas parasysh se qeveria dhe ashtu tani që është në qeverisje, gjatë fushatës elektorale dim shumë mirë se të tri subjektet politike kanë në fushat gjithsesi janë deklaruar dhe kanë premtuar shtesa për fëmijë, duke marrë parasysh edhe kryeministin Haradinaj që ka thënë se çdo fëmijë do të ketë 20 euro shtesa për fëmijë, po ashtu edhe Partia Social-Demokrate, Partia Nisma Social-Demokrate, m'falni, po dhe PDK-ja që siç e dimi jo vetëm tani në këtë fushat, mirë po prej pas lufte janë deklaruar shumë herë se do të ndajmë edhe nga 300 euro për çdo fëmijë të posalindër. Mirë po siç e dim jemi 20 vjet mas lufte dhe gjendja është kjo që është, prandaj kjo iniciativë është më se domosdoshme edhe e vonuar, duke pas parasysh se 33% të fëmijëve jetojnë në varfëri, pa ashtu 10% fëmijëve janë përfshirë në punë, kurse 7% të fëmijëve punojnë edhe punë të rënda, që do të thotë se kjo ndihmon edhe në kushtet sociale. Po ashtu një ndikim ndoshta jo direkt, mirë po e ka edhe në ngritjen e natalitetit, nuk do të them direkt, e pas parasysh se shumë shtetet të Bashkisë Evropiane janë munduar që të ngrisin shtesat, mirë po nuk kanë mundur që të ngrisin ndoshta edhe natalitetin, që do të thotë se duhet edhe politika tjera në këtë drejtim. Që kemi rënje drastike të numrit të lindurve, kemi. Vetëm për ilustrim të them se në vitin 2000 numri i lindje në Kosovë ka qenë 39.000, ndërsa në vitin 2017 numri i lindjeve është 23.356 fëmijë të porsalindur. Sa i përket mocionit përmbajtësor te pika numër 1, ku thuhet e rezoluta, çdo fëmijë në Republikën e Kosovës prej moshës 0 deri në 16 vjet gëzoj shtesa çdo muaj me vlerë prej 10 euro. Unë këtu nuk pajtohem sa i përket moshës ku thuhet 0 deri 16 vjet, sepse duke pas parasysh me konventën e drejtave të fëmijëve të miratuar në Asamblenë e Kombëve të Bashkuar, ku neni një kësaj konvente thot që
fëmijë kuptohet të qenurit prej 0 deri në 18 vjeç, çdo qenje njerëzore. Pashku dhe skencarisht është vërtetu se mosha fëmirore është prej 0 deri në 18 vjet. Prandaj unë po kërkoj që vitet të rriten, jo që të rriten për me ndihmu, mirë po duhet të rriten aq sa i përket nocionit fëmijë. Kështu që prej 0 deri në 18 vjet dhe propozoj që shuma prej 10 eurove të fillohet për një fëmijë 10 euro, më pastaj të rritët së paku për çdo fëmijë nga 5 euro. Me qenë se Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale është këtu i pranishëm, unë po besoj se ai do të na përgjigjet, duke pas parasysh se e dim se ka iniciativë prej Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale në një koncept dokument ku përfshihen edhe shtesat për fëmijë, prandaj na duhet me ditë sa është kosto buxhetore, sa do të kushtoj dhe nëse që po shpresoj shumë se kjo do të votohet sot, kur do të fillon së implementuari dhe kur familjet tona, sidomos është shumë e mirë se ardhur për familjet që janë në ndihmë sociale, kur do të marrin shtesa. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Bilal Sherifi ka fjalën. Faleminderit kryesues. Edhe unë në emër të nismës socialdemokrate mbështes nismën e deputetës Donika Kadaj Bujupi dhe shpresojmë që vullneti i shprehur në këtë seancë apo vullneti i shprehur nga gjithë deputetët në momentin e votimit do të merret seriozisht pastaj nga qeveria që të hartoj një ligj sa i përket kësaj çështje për shtesat fëmijëve dhe ta sjell qysh në projekt buxhetin për vitin e ardhshëm, i cili besojmë që në muajin dhjetor do të kalojë. Ndërsa sa i përket çështjes se cila do të jetë shuma 10 a 15, mendoj që do duhet t'i lejë qeverisë që konform kapaciteteve buxhetore të përcaktojë edhe shumën. Mirë do të ishte të mos jetë 90 euro, ndërsa mbi 10 euro, 15 apo 20, sado që ka mundësi buxheti i Kosovës ta përballojë, pse jo? Fundit ato para do të shkojnë tek familjet tek familjet kosovare dhe do t'i gëzojnë fëmijët, do t'i gëzojnë prindërit, të cilët në këtë krizë të madhe të papunësisë dhe të zhvillimit ekonomik në vend do të ishin të mirëseardhura. Kaq sa i përket kësaj çështje dhe në punimet të mëtejme të qoftë kësaj seance, deputetët të nismës do të japin kontributin e tyre si dhe pastaj në komisione, sepse besojmë që kjo çështje do të kalojë edhe në komisione parlamentare pasi të ketë kaluar në qeveri. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Ahmet Isufi ka fjalën. Faleminderit kryesues, nderuar kolegë deputet, një iniciativë e tillë për rezolut për shtesat e fëmijëve, mendoj që është e vonuar, madje është dashur edhe më herët, por ne përkrajmë iniciativën e zonjës Kadaj Bujupu dhe po ashtu konsiderojmë se është një drejtë themelore e cila duhet të mundsojë që përmes ligjit të garantohet kjo ndihmë që ju ofrohet familjeve të cilat kanë fëmijë për moshat që u përmendën. Po ashtu konsiderojmë se kjo përkon edhe me gjendjen sociale ekonomike që ka Kosova dhe normalisht që edhe bazohet në strategjinë kombëtare për shkak, siç u cek, edhe të rënies së natalitetit, e që vërtet ne si popull vital kemi nevojë që të tregojmë edhe më tutje për energjinë dhe për vitalitetin që ka populli ynë. Prandaj e përkrahim si grup parlamentar dhe kërkojmë që sa më shpejt qeveria ta krijojë bazën ligjore dhe familjet të cilat do të kenë mundësi që të kenë fëmijë prej moshave të caktuara të marrin këtë ndihmë. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Danush Ademi. Faleminderit, i nderuar kryesues. Se përket kësaj iniciativës, e cila kjo projekt rezoluti se la ka nga kolega deputete Donika Kadaj që të përkrahen fëmija me një shtesë për 10 euro, unë në emër të grupit parlamentar 6+ përkrahi, gjithashtu edhe
Për familjet e tona që ne përfaqësojmë, kjo kategori prej 10 eurove do ta ketë vlerën pothuajse 100 euro për fëmijë. Sepse kategoritë e rënda sociale, kur t'ju jepet 10 euro për një fëmijë, do thotë shumë, sepse ata me padorim e presin këto, e njëjti sistem ose kur Ministria për Punë dhe Mërqenie Sociale, që asnjëherë nuk e morë që ta zbut kriterin për ato familje që kriteret të cilat për fëmijë të cilët e gëzojnë asistentin sociale që t'i bën fëmija 5 vjet, këta janë ndërprind asistentin sociale. Kjo kërkon në rajon nuk ndodh përveç të në Kosovë, dhe kategoria me e rënd e familjeve të rënda preken me këtë kategori. Në disa herë kemi kërku po edhe në këtë kuvend që këto kritere ndryshohen sepse janë duke i prek rënd shtresën sociale, sidomos për ato familje të varfëra, po nga komunitetet tona, po edhe nga komunitetet shumit. Sepse një vlerë e cila e marrin 70 euro apo 50 euro në muaj, kategoritë e rënda sociale janë të barabarta me një pagë mesatare që e kemi na si deputet pothuajse 2000 euro. Ata me padorim e presin pagën, atë shtresë e presin 100 euro, sepse me 100 euro planifikojnë ta kalojnë një muaj, kurse ne si deputet nuk jemi në gjendje që t'i zbusmi kriteret që ato familje që s'poku deri në 15 vjet apo 16 vjet që t'i gëzojnë kategoria e asistencës sociale, rastet e rënda sociale, ta gëzojnë këtë të drejtë. Unë asnjëherë nuk muj me kuptu, me qenë sa është dhe këtu ministri, fëmija i cili dallimin mes fëmijës 5 vjet edhe 5 vjet e një ditë. Asnjëherë nuk ku mujt me kuptu këtë gjendje, çka do më thonë fëmija që ti banderin 5 vjet fiton një drejt të asistencës sociale e cila merr 70 euro, kurse kur ti ban 5 vjet e një ditë nuk e ka atë drejt. Kjo do të thotë që kategoritë e rënda sociale jemi të i shkatru, nuk kena të i ndihmu, por e mendoj që ministri dhe nisma, kur e kemi pa në fushat, kanë dalë me deklaratat e tyre se s'fako këtë kategori do të ndihmojnë. Dhe na deri me tani, ndoshta edhe kemi duar trukit, sepse rastet e rënda sociale nuk ju intereson subjekti politik, grupet parlamentare vetëm ju intereson kush pingrit çështjet për asistencë sociale që ndihmohet kategorive të rënda, sepse më të vërtet janë kategori që e meritojnë të ndihmojmë. Po ne besojmë që nëse është ministri këtu, duhet ta merr parasysh që kjo kategori prej 5 vjetëve të shkon deri në 15 vjet apo 16 vjet, sukur që janë kriteret në rajon, tjetë edhe në Kosovë. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Islam Pacolli tani. Përshëndetje kryesues, mbledhar, kabinet qeveritar, kolegë të nderuar, qytetar, sigurisht që është një iniciativë jashtëzakonisht e rëndësishme, pse u thanë shumë sene, është e vonuar, po më mirë vonë se kur. Ne e përkrahëm fuqishëm, por sigurisht që nuk pajtohemi të gjitha këto, për arsye që nëse ne dojmë me zhvillu vendin tonë, nëse ne dojna me pasuru vendin tonë, do të thotë pikrisht duhet me pëlqen vëmendja të foshnit. Të ato foshne deri sa të rriten, jo në 16 vjet, po në 18 vjet, edhe pashto mos të fillon me një kosto minimale dhe të euro, se është shumë qesharake. Unë e propozoj që kjo kosto të jenë me lartë, edhe dhe shtohen dhe më në vend 16 vjeç dhe t'jenë 18 vjet. Unë e mendoj që nëse ne me të vërtet është fillue një iniciativë ka që rëndësishme për vendin tonë, atëhere të përkrahëm të gjithë, ta ndihmojnë atë të gjithë dhe t'i bojmë kriteret sa më të mira. Mos të bëhemi koprac dhe t'i japim mundësi gjitha anëve tjera, po mos t'i japim për fëmijët e tonë. Kjo është pikrisht për fëmijët e tonë, për gratë e Republikës Kosovës, të cilat kanë vështërsi, edhe pjesa dërmuese nuk është në punë,
edhe të kjo pjesë është shumë e mangët, prandaj ne e kemi si obligim, si qytetar, që ne ta përkrahim fuqishëm, po të kërkojmë që të ngritem mos starton me 10 euro, po dhe t'jenë shumë e lartë, s'po du me thonë e shifër caktum, për arsye që besoj që edhe grupi do të punon në këtë drejtim, po të ngritet të fuqizohemi për arsye që ne do të vjen dita kur nataliteti do të vjen dukshëm. Sigurisht që ka dhe metodat e tjera, po kjo është kryesore. Kjo për me si cili që mendon që të kenë fëmijë, do të me mendu edhe si me rritë. Nëse nuk ka tarna, si mendon me qenë. Prandaj ikin prej këtij drejtimit, unë e përgëzoj deputetën që ka marrë këtë iniciativë shumë të rëndësishme, po i përgëzoj të gjithë deputet që t'jenë të nizërit, ta përkrahin, ta ngritin, mos të ndalmin edhe 10 euro, se di që kur të fillon aty, pastaj kohë gjatë do t'jetë me këta, dhe nuk është në farë lëmoshe, apo në farë përkrahje, si që duhet do thot nëse starton me 10 euro. Prandaj nuk i kem punë ta shkeq, nëse ne dina me i trajtu gjitha gjërat dhe nuk lojmë do thot të kem kujdes në për projekte, sigurisht që kjo çështje do t'jenë minimale, e cila nuk do të kenë në ndikim të theksum në zhvillimin e Republikës Kosovës, po përkundrazi, kjo do t'jep një fuqi të përkrahjes, të fuqizimit dhe të zhvillimit nestra të zhvillimit ekonomik të Republikës Kosovës. Prandaj, kur ne ke mundësi që të rritum fëmijët me kushte më të mira, sigurisht që armja atyne, po edhe Republikës Kosovës do t'jenë me mirë. Prandaj aktoreja e përkrah fuqishëm, por kërkon që minimumi të ngritet dhe të zgjatet deri në 18. Prandaj starti do të jenë jo 10 euro, se është me të vërtet shumë e vogël. Unë besoj që të gjithë deputet do të pajtohen, edhe qeveria e Republikës Kosovës dhe do të aprovon një kosto shumë të lartë, për arsye që është për fëmijët e tonë, për të armën e tonë të Republikës Kosovës. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zonja Megjide Mjaku, Topalli. Faleminderit kryesues, nderuar ministër, të nderuar kolegë deputet. Sot jemi këtu për të debatu për temën shtesat e fëmijëve. Ajo çfarë duhet të them në fillim të fjalës sime është se nataliteti në Kosovë po shënon rënje nga viti në vit. Këtë dëshmon raporti i Agjencisë së Statistikave të Kosovës, që flet për 8.000 fëmijë foshnjë më pak në vitin e fundit. Sociologët konsiderojnë se shifrat e numrit të lindjeve do të bien ende gjatë viteve në vazhdim. Zhvillimi ekonomik dhe emancipimi i gruas kosovare ka ndikuar që në Kosovë për çdo vit të shënohet rënje e natalitetit. Brenda një viti, sipas statistikave, janë shënuar për afro 3.000 lindje më pak. Edhe pse Kosova kishte numër më të madh të lindjeve në Evropë në krahasim me numrin e banorëve, në vitet e fundit numri i lindjeve ka shënuar rënje për më shumë se 10.000 lindje më pak. Shkaktar të rënjes së natalitetit në Kosovë thuhet se janë kushtet e vështira ekonomike, ligji i lehonisë, planifikimi familjar si dhe emancipimi i femrës. Ndërsa sociologët thonë se zhvillimi ekonomik dhe shkëputja e të jetuarit nga modeli kolektiv në atë individual janë disa nga faktorët që çojnë deri te rënja e natalitetit. Po ashtu sipas psikologëve, rënja e natalitetit që nga pas lufta, e sidomos këto vitet e fundit, mendohet se shkaktar janë planifikimi më i mirë familjes, migrimi i popullatës së re e tjerë. Ndërsa sipas statistikave të ASK-s, popullsia aktuale e Kosovës pritet të rritet deri në mesin e viteve të 2030-a dhe pastaj të bie deri në vitin 2050, si dhe së shpejti do të përballet me një fazë tranzicioni ku deri në vitin 2030 gjysma e popullsisë do të jetë mbi moshën 37 vjeç dhe deri në vitin 2050 gjysma e popullsisë do të jetë mbi moshën 46 vjeç. Popullsia në moshën 18 vjeç parashikohet të bie me 1/5 apo 20% nga viti 2015 deri në vitin 2030, me rënje të më të tjeshme deri në vitin 2050. Të nderuar deputat, vendi ynë ka popullsi shumë të re
se vendet fqinje, si do të qoftë. Për shkak të strukturës aktuale të moshës, ekziston mundësia që popullsia të nënshtrohet një procesi të plakjes në të ardhmen. Për shkak të linjeve relativisht të vogla që e ripërtrin piramidën e popullsisë nga fundi. Po ashtu edhe emigrimi i popullsisë në moshën për punë, mund të përshpejtojë këtë proces. Të kuptuarit e këtij tranzicioni demografik dhe ndërmarrja e hapave të nevojshëm sa i përket adresimit të sfidave dhe mundësive në mënyrë adekuate dhe vendosjes së politikave adekuate është e një rëndësie të veçantë. Dritarja e mundësive për Kosovën është akoma e hapur, por do të mbyllet së shpejti dhe koha për veprim të politikave është kritike. Është e nevojshme bërja dhe zbatimi i duhur i politikave që në mënyrë të duhur do t'i adresoni mundësitë dhe sfidat. Andaj, bërja e një ligji të veçantë do të garantonte një politikë më të qëndrueshme sa i përket këtyre kategorive. Faleminderit shumë për fjalën. Faleminderit. Zonja Emilia Rexhepi ka fjalën. Zahvaljujem se, potpredsjedniče parlamenta, poštovani kolege poslanici i poštovani građani. Želim da dam potpunu podršku mojoj koleginici Doniki o ovoj zajedničkoj ideji oko institucionalne podrške svoj našoj deci kojih ima više od 500 000 na Kosovu, uzrasta od 6 pa sve do 16 godina. I uvrstimo u obavezan budžet Republike Kosova kao prioritet povećanje nataliteta i podrške ne samo deci, nego i njihovim roditeljima, jer ako jedna porodica, gospodo, ima 3, 4 ili 5 dece i ako mi, poslanici, rezolucijom usvojimo više od 10 eura na dete mesečno, njihovo primanje da bude, onda će i porodični mesečni budžet biti efikasniji i produktivniji za egzistenciju celokupne njihove porodice. Ovom inicijativom i ja kao poslanik iz redova manjinskih zajednica stavljam akcenat posebno na decu, odnosno mladu populaciju iz redova bošnjačke nacionalne zajednice koja pretežno živi u ruralnim mestima, počev od Prizrenskog regiona, Župe i Podgora, zatim gore, okolnih sela opštine Peć, Istok, Leposavić, Mitrovica, deca koja svakodnevno putuju do svojih okolnih škola i njima je u ovom momentu najpotrebnija finansijska podrška naše države zbog mnogo čega, počev od velike nezaposlenosti, najbližih ukućana, velika siromaštva, ali i loših socioekonomskih uslova celokupne njihove familije. Poštovani kolege poslanici, svi zajedno trebamo podržati ovu inicijativu i uzeti maksimalno učešće u ovome i zbog socijalne politike naše zemlje, koja nam je u ovom momentu jako potrebna, jer statistički podaci nam govore da unazad 10 godina natalitet kao globalni problem države je u velikom padu, te mi ovom inicijativom dajemo podršku i mladim bračnim parovima oko planiranja njihovih budućih porodica. Zahvaljujem se. Faleminderit, zonja Vesela Guta e ka fjalën. Faleminderit, i nderuar kryesues, i nderuar ministër, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetar. Thirrja e debatit për diskutim lidhur me aplikimin e shtesave të fëmijëve është mirëpritur sigurisht nga gjithë ne, por në veçanti nga prindrit të cilët do të marrin një lehtësim për mirëqenien e familjes dhe ndihmë për rritjen e zhvillimit të fëmijëve të tyre. Fëmijët kanë një rëndësi vendimtare për të ardhmen e vendit tonë dhe ne kemi obligim që të kujdesemi për krijimin e kushteve sa më të mira. Kosova është i vetmi vend i rajonit që nuk siguron të ardhura për familjet të cilët rrisin fëmijë, edhe pse unë nuk mendoj që do të ketë ndonjë lëvizje të mëdha me këto shtesa të cilat janë para pa 50 euro si të hyra familjare, por se ato janë të domosdoshme dhe ndikojnë do si do në rritjen e mirëqenies sociale të përgjithshme. Po ashtu shtesat për fëmijë shmangin boshllëqët në mbulimin e gjitha familjeve në nevojë. Ato përmisojnë pozitën e familjeve më të varfëra, të cilat shpesh dështojnë të marrin ose nuk përmbushin kriteret për asistencë sociale.
Investimet në fushën e mbrojtjes së fëmijëve janë të domosdoshme për secilin vend që mbështet të drejtat e njerëzit. Përmes investimit në fëmijë do të krijohet fuqi punëtore më e shëndosh dhe më e kualifikuar, që mund të kontribuojë më shumë në zhvillim ekonomik, duke përveçuar teknologjitë dhe shkatësitë e reja konform nevojave të tregut. Investimet e pamjaftueshme sociale, pabarazia e theksuar dhe varfëria e lartë pengojnë zhvillimin e një vendi dhe dëmtojnë kohezionin social të tij. Rezoluta e Parlamentit Evropian B7-0004 për 2014 për procesin e integrimit të Kosovës në BE, me tekst të veçantë në paragrafin 38 ku flitet për të drejtat e fëmijëve dhe varfërinë e fëmijëve, u bën thirrje autoriteteve kosovare për të zbatuar plotësisht konventin mbi të drejtat e fëmijëve dhe rekomandon që politikat për varfërinë e fëmijëve të rishikohen, duke përfshirë modifikimin e skemës së asistencës sociale dhe krijimin e një benefiti universal për fëmijë. Praktikat dhe modelet nga shtetet e tjera të rajonit dhe Europës janë të ndryshme lidhur me shtesat për fëmijë. Kjo sa i përket moshës së fëmijëve, numrit të fëmijëve në familje, si dhe shumës së shtesave për fëmijë. Sa i përket moshës, shtetet kryesisht kanë vendosur si kufi moshën 18 vjeçare. Sa i përket këtyre modeleve, disa shtete praktikojnë modelin e shtesave universale për fëmijë, që nënkupton transfere të pakushtuara për të gjitha familjet me fëmijë, pa marrë parasysh nivelin e të hyrave familjare apo statusin e punësimit të anëtarëve të familjeve. Modelet po ashtu mund të përfshin edhe përcaktimin apo përshkallëzimin e pagesave bazuar në të ardhurat vjetore të familjes, numrit të fëmijëve në familje apo dhe përshkallëzimin e shtesave sipas moshës së fëmijëve. Unë mendoj se ne duhet të analizojmë me kujdes dhe të vendosim modelin më të përshtatshëm për rrethonat e Kosovës, gjithmonë duke pas për bazë si kriter kryesor mbrojtjen dhe mirëqenien e fëmijëve në vend. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Time Kadria e ka fjalën. Regjia mikrofonin. Regjia ju lutem mikrofonin e foltorës nëse ka mundësi. Faleminderit në kryetari i Kuvendit, të nderuar deputet, të nderuar qytetarë të Kosovës. Kosova nuk zbaton asnjë skemë sociale apo përfitime për fëmijë. Shtesat për fëmijë janë si një nevojë emergjente, sepse në mënyrë automatike ndikon në zbutin e barprisë në familjet në nevojë. Sipas disa hulumtimeve të organizatave jo qeveritare që merren me të drejtat e fëmijëve, thuhet se në Kosovë rreth 33% të fëmijëve jetojnë në barfri. 10% e fëmijëve janë të përfshirë në punë, rreth 7% punojnë në punë të rënda dhe të rrezikshme. Në Kosovë pagat janë të vogla, po tash, si që dini, ligji pagave është në kuvend dhe po besoj që ka më ndryshu kjo statistik, e shtesat do të ndikonin në buxhetin familjar. Ne duhet të kemi legjislacion dhe harmonizim të legjislacionit në mënyrë që kjo nisë
të trajtohet me seriozitet dhe në ligjin e buxhetit që pritet të vihet në Kuvendin e Kosovës, duhet të përfshihet edhe ky buxhet për shtesat e fëmijëve. Kosova njihet si vend në moshë të re të popullsisë, por fatkeqësisht viteve të fundit ka një rënje të natalitetit, gjë që është brengosëse. Vendet e rajonit, por edhe më gjerë, për shkak të rënjes së natalitetit, për çdo lindje po shpërndojnë benefite të shumta në mënyrë që popullata të nxitet për lindje më të reja, ndërsa në Kosovë deri më sot nuk është bërë asgjë. Le të fillojmë me 10 euro, ashtu që është propozuar me rezolut, le të jetë një nismë e mbarë dhe sipas rritjes ekonomike dhe sipas buxhetit që posedon Kosova, këto pagat e fëmijëve mund të rriten. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Bekim Haxhiu. Faleminderit i nderuar nënkryetar Gjajut Haliti, i nderuar ministër, nderuar kolegë deputet. Unë përgëzoj iniciuesen e këtij debati për iniciativën të mirë dhe të qëllume. Realisht, si deputet dhe Parlamenti i Kosovës, kur diskutojmë për çështje të cilat kanë të bëjnë për fëmijët, për një jetë më të mirë për ta, nuk do duhej kjo sallë e Kuvendit ishte kështu e zbrazët, por do duhej të ishte e tëra, edhe diskutojmë për të bërë më shumë më mirë për fëmijët tanë, për fëmijët e Kosovës, sepse këtu jemi për ata. Apo ndoshta edhe bot kuptimit që në deputet në viteve të fundit ka pësu ndryshime dhe shumica janë duke menduar që këtu janë përtarë në mënyrën më shpejt tek pushteti ose tek përfitimi për vetit. Çka do duhet diskutonim sot përveç shtesës për fëmijët, duhet diskutonim edhe për më shumë drejta për ta, sepse është më evidente se në Kosovë dhuna fizike dhe psikologjike ndaj fëmijëve është e madhe. Dhe rastet cilat paraqiten edhe në media, por edhe që raportojnë organizatat ndërkombëtare dhe ato vendore për ushtrimin e dhunës fizike dhe psikologjike ndaj fëmijëve është e madhe dhe ne në duhet të bënim një debat tërë për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, për një arsimim edhe shëndetësi më të mirë për ta. Ne po diskutojmë sot për shtesat, për fëmijë, por fëmijët e Kosovës ende nuk kanë sigurim shëndetësor. Ne ju japim 10 euro në muajt, edhe 20, edhe 50, edhe 100, por janë 100 raste cilat shkojnë për trajtime jashtë vendit në mungesë sigurime shëndetësore. Dhe rastet e fundit janë edhe ato kur fëmijët e Kosovës shkojnë për shërim Beograd, sepse këto nuk mundën me marrë sigurimin e duhur shëndetësor. Ne kemi miratuar ligjin për sigurime shëndetësore në vitin 2014, edhe po shkojmë fundin e vitit 2018, edhe jemi larg të arritjes të asaj për të ofruar sigurime shëndetësore që të mbroheshin edhe fëmijët dhe shëndeti tyre, por edhe gjithë popullatës në tanësi. Duhet punoj ma shumë, sepse me këtë propozim mendoj që do zvogloj pabarazia të fëmijët, të kategoritë sociale, cilat kanë nevojë për mbështetje dhe për kraje nga shteti, dhe benefitet pastaj do të ishin edhe nga ajo që tha edhe në rritjen dhe shtimin e popullsisë, sepse vërtet kemi një ramje të viteve të fundit të shtimit të popullsisë dhe besoj që me hapa të tillë, por edhe me një strategji që do duhet vinte nga ministria dhe nga qeveria, strategji konkrete se si shkojmë përpara edhe ka avancimit drejtave të fëmijëve, ka një
zvoglim i pabarazis në arsim në shëndetësi dhe në siguri, sepse këto janë sfidat të cilat edhe organizata ndërkombëtare, pra UNICEF-in Kosovë ka paraqitur si janë ndër sfidat kryesore të pabarazisë tek fëmijët në Kosovë, kur vetëm 3.5% e fëmijëve parashkollor do të vijojnë mësimit, pra janë të angazhuar në angazhimet parashkollor apo edukimin që marrin parashkollor, ndërsa 80% e tyre vijojnë arsimimin parafillor. Pra, kemi ende punë për të bërë, për të arritur edhe të shtesat e cilat besoj që kishim me kontribu këtë drejtim. Mendoj që përveç këtij debati do duhet të organizojmë një debat ku këto fraksionet apo këto inatët tona politike po shpërfaqen dhe ku pothuajse 80% e sallës është bosh kur diskutojmë për të ardhmen e fëmijëve të Kosovës, se kjo nuk do duhet ndodhte. Faleminderit. Faleminderit. Në fund, fjallën e ka zonja Teuta Agjiu. Faleminderit nën kryetari i Kuvendit. Një debat i thirrur kuptohet muaj më parë, por që nuk është një temë e re, mirë po është një seriozitet që sinqerisht do duhet na thirr secilin deputet edhe secilin subjekt politik që të ulemi e të mendojmë për një shqetësim që thash nuk është që po e kuptojmë sot, por është shqetësim i vazhdueshëm për rënien e natalitetit në Republikën e Kosovës. Tani debati i thirrur sot nga grupi parlamentar i joni është jo vetëm kërkesë e vazhdueshme jona edhe gjatë fushatave, por është sinqerisht burimin e ka pikërisht tek familjet, mbi gjitha tek nënat. Unë si nën e 4 fëmijëve them që pak fëmijë kemi lind dhe për t'i motivu familjet për të lind çdo qytet, çdo shtet në rajon e ka të rregulluar një çështje të tillë. Po, do të fillojmë me 10 euro që është shumë simbolike, konsideroj. Mirë, por në këtë rast për të bërë politika, sepse nuk mund të flasim në aspektin financiar si shumë eksperta, duhet të ndalemi, është minimumi, mirë po të ndalemi të gjithë së bashku, pa interesat subjekteve politike, edhe të fillojmë pra ta implementojmë një kërkesë të tillë në buxhetin e vitit të ardhshëm. Por mbi të gjitha, jo vetëm për fëmijët, unë pajtohem që fëmijë është pranë nga mosha 0 deri në 18 vjet. Po, e kemi diskutu edhe me Doniken edhe ma heret, mirë po ka pas shumë arsye pse është propozuar 0 deri në 16 vite. Mirë po nëse propozimet edhe grupeve tjera parlamentare janë 0-18, pse jo është me interes atëherë edhe për gjithë neve. Mirë po duhet ndalim edhe një herë se çfarë po ndikon në rënien e natalitetit. Janë shumë faktorë, pra. Fëmin e lind nana, e rrit nana, preokupimi i shtetit ku është, mbrojtja e tij pra menzi po arrim me kalu një ligj për mbrojtjen e fëmijëve në lexim parë me pas shumë kohë. Mandatin e kaluar erdhën deri në përfundim dhe nuk mujtë me kalu ligjin për mbrojtjen e fëmisë. Çka bën shteti atëherë për fëmin? E atëherë të bëjmë hapat e parë në mënyrë që të fillojmë me një simbolik pra materiale, por mbi të gjitha është mbrojtja, rujtja dhe ato që tha edhe kolegu arsimimi dhe shëndeti i fëmijës. Mirë po, për mu edhe njerë rënja natalitetit në Republikën e Kosovës janë edhe shumë faktorë të tjerë, mbi gjitha themi që bizneset në sektorin privat duhet të ju krijojmë lehtësira ose të mendojmë në politika që ju krijojnë lehtësira në mënyrë që të pranojnë, të punësojnë nëna të reja apo nëna që qoftë janë shtatzana apo që kanë fëmijë të vegjël, nga se sinqerisht këto diskriminohen apo në qoftë dikush e kupton që një nën ka aplikuar dhe është shtatzan, ajo nuk vjen shprehje për të punësuar. Këto janë fakte që na drejtohen shumë herë nënat, të cilat fatkeqësisht obligohen, detyrohen pra ose ndërprejnë që të mos lindin me shumë fëmijë, ose në kushte jo të mira pra të rrisin një fëmijë, por të mos mendojnë për ma shumë se një fëmijë. Pra, po një iniciativë shumë e mirë, jo vetëm që kërkon mbështetje, por të mendojmë edhe për politika të tjera për kompenzimin e familjeve që lindin një fëmijë, 2, 3 e kështu
më radhë, pra ti kompenzojmë familjet jo vetëm materialisht, por të ketë edhe lehtësirat e tjera, pse mos mendojmë për ata që ka nevojë edhe për strehime, nëse vërtet e kanë të nevojshme. Pra, këto politika nuk mundem me i bo vetëm, mirë po janë me interes për gjithë neve, prandaj secili prej grupe parlamentare duhet me dhënë rekomandimet e veta në këtë nismë të mbarë tonën, sepse ja kemi thonë vazhdimisht dhe tani nuk e kemi shumë për lavë, sepse nuk është risi, mirë po kërkojmë mbështetjen e gjithëve, sepse fëmijët janë të gjithëve dhe pa qenë fëmijë nuk mund të jesh as deputet as i rritur. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Izmaku ka fjalën. Faleminderit nën kryetare për fjalën, i nderuar ministri vetëm që të kemi sot këtu, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetarë që e përcjellni seancën. Sot kemi një debat interesant, kërkesa për një rezolutë e cila i mundson shtesat e fëmijëve në vendin tonë zhvillohet për herë të parë, edhe pse në fillim të mandatit realisht qeverisës e kemi pas domethënë plan programe dhe besoj që është e kryeministrit, po sigurisht që kjo temë do të diskutohet një ditë kur do t'i kemi prezent komplet kabinetin, edhe dikush do t'i drejtohet me një pyetje parlamentare. Është një temë e cila ka pas nevojë të diskutohet, po jemi të sinqert, është edhe një temë shumë popullore, për cilën normalisht që secili grup politik po besoj që e kish me pranu me të vërtet një kërkesë të tillë, mirë po ne e dim që nuk do të është e mundur që edhe shumë shpejt realizohet, për këtë duhet të jemi të sinqert, sepse ne për këtë më shumë duhet lobojmë në komisionet përkatëse edhe vetë në Ministrinë e Financave bashkë me Ministrin e Punës që e kemi sot prezent, ndërsa diskutimet që i kemi sot nuk janë që sot e tutje, domethënë do të përfundojmë në një rezultat pozitiv edhe do të kemi mundësi që të realizojmë këta. Unë mendoj pak më ndryshe në qasjen tek mundësia dhe një së shtesave dhe çështja e natalitetit. Pra, është fakt që kemi një natalitet në rënje, edhe është një fakt jo i mirë mbyllja paralele, mirë po unë e konsideroj që këto është edhe një element tjetër, pra është ngritja e vetdijes qytetare, janë familjet e reja që krijohen edhe që sot zhvillojnë numrin e fëmijëve në bazë të planifikimeve që i bojnë, mirë po sigurisht që është një element shumë pozitiv nëse ne arrim të vendosum me regulativ ligjore këtë mundësi. Pra të kemi të hyra si të hyrat veçanta për fëmijët, që unë personalisht kisha mendu shumë më e mirë kishte qenë në skema sociale, për shembull tek ndihmat e familjeve në nevojë, të zvoglohet numri atyre ndihmave dhe të rritet numri pra për fëmijët, të kemi rishikim të skemave sociale. E ndëgjuam që kjo i prek për mbi 500.000 fëmijë në vendin tonë dhe është numri prej 0 deri në 16, sigurisht që në momenti kur do të na vjen kjo mundësi do të arrisim deri në 18, sepse e dim që deri në 18 vjet domethënë ka nevojë, sepse familjet tona ende janë familje që jetojnë në mënyrë tradicionale dhe fëmijët jetojnë me neve jo deri në moshën 18, po mundësitë janë që të jenë me neve edhe më gjatë. Po ashtu jo i ndëgjuat edhe kolegën time, cila prezentoi në emër të Partisë Demokratike, ky debat nuk do të përfundon vetëm sot, është një debat i cili është ringjall pas shumë temave të cilat ka nevojë që diskutojmë. Për shembull, unë mendoj që me të vërtetë çështjet e të drejtave të punëtorëve në sektorin privat dhe çështjet e të drejtave të fëmijëve janë tema për të cilat kena nevojë shumë a shumë që diskutojmë në kuvend, por diskutimet tona pastaj të materializohen me punë konkrete që të arrijnë të rezultatet, sepse sot na shiqojnë mira nana, veçanërisht shqetësimi im është për nanat të cilat nuk e kanë mundësinë të punojnë. Pra se ndihmat sociale kur të arrijnë familje, e dim që preku një interes konkret te ushqimi, te higjiena, mirë po është numër shumë i vogël i mundësisë që të prekin interesin drejt për drejt të rritjes me kualitet tek fëmijët. Pra nëse kjo ndodh që ne arrim të kemi një mundësi që të bëjmë shtesat e fëmijëve, atëherë mendoj që ka mundësi që edhe të vetëdijsojnë edhe familjet tona e jo të marrin vetëm një ndihmë sociale dhe mos t'i kurajojmë që të kenë një punë ose të punojnë thjesht, mirë po kështu në një farë mënyre rrisim edhe dembelin shoqërore. Pra shumë më mirë që ndrohen te skemat sociale, të vendosim shtesat e fëmijëve edhe të rishikojmë edhe një herë mundësinë se sa familje i kena në skema sociale. Sidoqoftë debati është i qëllumb që të filloj këtu, po punë kemi shumë në këtë drejtim. Unë ju falenderoj
kolegën time për iniciativën, do të mbështesim çdo iniciativë që ka qëllimin e mirë që të rrit kualitetin e jetës së familjeve tona në vend. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Daud Haradina e ka fjalën. Zoti Rasim Selmone. Faleminderit, kryesues, të nderuar deputet. Është shqetësuese fakti që numri i lindjeve nga viti në vit është duke rënë. Kjo dukuri drejt për drejt ndikon në plakjen e popullsisë. Pra, mosha mesatare e popullsisë shkon duke u plakur dhe fakti që ne Kosova mburremi me rinin dhe moshë mesatare më të re në Evropë, nga viti në vit kjo pasuri po zhduket ende po e shfrytzuar për parësitë e saj. Ja disa statistika në vijim. Në vitin 2014 në Kosovë kishim 32.369 lindje. Në vitin 2015 kishim 31.433 lindje. Gati 1.000 lindje me pak. Përderisa në 2016 në Kosovë kishte 30.331 lindje. Pra për rreth 1.000 lindje me pak. Edhe më shqetësuese është fakti që në vitin 2017 kishim rreth 23.000 lindje, që domthon numri është tyra në mënyrë shumë drastike. Aprovimi i kësaj rezolute është një mundësi e mirë që qeveria të dëshmojë përkushtim në reformimin e politikave familjare për më shumë solidaritet dhe barazi për fëmijët e Kosovës. Uroj të jetë një javë e mbarë sot shtesat e fëmijëve, të ejtën ushtria dhe besojmë shumë deri në fund vitit edhe vizat apo liberalizimi i tyre. Faleminderit shumë. Faleminderit. Zoti Mërgim Blushtaku ka fjalën. Faleminderit, nderuar kryesues, nderuar ministër, të nderuar deputet. Fillimisht të përgëzoj deputetin dhe për iniciativën për debatën për shtesat për fëmijë. Edhe unë personalisht me ardhin time si deputet në këtë kuvend kum pa të nevojshme dhe kum bë hulumtime të ndryshme dhe më vjen mirë që Donika jo vetëm në këtë mandat, por dhe mandatën e kaluar e ka ngritur si çështje e cila shqetësim nuk është vetëm e Kosovës, por besoj që është edhe i Ballkanit, edhe problematike edhe e gjithë Evropës. Për mendimin tim është mirë që kësaj dukurie, kësaj çështje t'i bëjmë një hulumtim të mirë, edhe një studim të mirë, para se të vendosim politika ose dhe para se të vendosim me një listë të caktuar. Sigurisht që ne kërkojmë nga qeveria që të jetë më azhure në këtë drejtim, që të rregulloj politikat në të mirë të familjeve, kryesisht në rritjen dhe në edukimin e tyre, pasi që, siç e përmendëm edhe parafolës të mi, janë shifra dhe statistika alarmante për shoqërinë kosovare, dhe në këtë drejtim besoj që ne si kuvendar është shumë e rëndësishme që të marrim hapa për zgjedhjen e këtyre problemeve. Sigurisht që nuk mjafton vetëm rezolutat, pasi që unë kum pa që me ardhin tonë në këtë kuvend kemi ngritur shumë rezoluta edhe para neve, edhe kuvende tjera dhe deputet tjerë, mandate tjera kanë qenë që kanë ngrit dhe kanë miratu kuvende, kanë miratu rezoluta të ndryshme, por fatkeqësisht s'kemi një rezultat pozitiv në zbatueshmërinë e këtyre rezolutave, po kemi problem në zbatimin e ligjeve, mos flasim në zbatimin e rezolutave. Ne e dim që në ngritjen dhe uljen e kombëve faktori njëri është burimi kryesor. Dhe për këtë arsye besoj që ne do të kemi një fokus të veçantë të familje, pasi që është qeliza kryesore e shtetit. Dhe besoj që krijimi i familjeve të reja, sidomos gjeneratave të reja, kemi pa që kanë vështirësi të jashtëzakonshme për shumë shkaqe, njëra ndërto edhe papunësia, është pasojë që kemi një rënje të natalitetit. Në këtë drejtim
besoj është mirëseardhme ideja për shtesa për fëmijë ose ka mundësi të ketë edhe shtesa për lindjet e fëmijëve. Pasi që edhe në rajon kemi shembull të ndryshme se si stimulohet rritja e natalitetit. Shtesa për fëmijë është element kyç për lehtësimin e familjeve, jo vetëm për rritjen, por edhe për edukimin dhe formësimin e identitetit dhe dignitetit të çdo fëmije. Sigurisht që fëmija janë e ardhmja e këtij vendit si çdo shoqëri tjetër dhe në këtë drejtim besoj që keni edhe mbështetjen time personale, besoj që nuk mjafton si thash edhe më herët vetëm të krijojmë një rezolut, po besoj që si propozim konkret i imi është që të bëjmë një grup punues brenda grupit parlamentar në parlament që bashkërisht me qeverinë që të bashkërendojmë aktivitetet e tona lidhur me këtë drejtim dhe të shikojmë në vazhdimsi se si po zbatohet ky ligj. E dim se kuvendi zakonisht miraton ligje, shumë pak ka iniciativa drejtpërdrejta që formojnë dhe hartojnë ligje ose projekt ligje. Në këtë drejtim besoj që është edhe vullneti i grupeve ndryshme parlamentare që të ecet përpara, që të bëjnë një bashkërendim edhe me Ministrinë e Mërçënies Sociale dhe të hartojmë një projekt ligj që është në mirën e qytetarëve të vendit tonë. Faleminderit shumë. Zoti Daud Haradine ka fjalën. Faleminderit kryesues, kolegë deputet, di që tash veç pothuajse është jarë debatin në këtë drejtim, por duke qenë një kohë gjatë në politike, di që s'ka pas fushat, as parti politike që s'kemi premtu, që keme bo, shqyqyr që erë në kuvend Kosovës, edhe po diskutojmë për një drejtë cila në vene zhvillum botës as nuk o tem kjo. E shpresoj që thojnë poplit i shtrajmë kom sa kemi jarganin, mirë do të ishte me kon vlera shumë ma e madhe, po të njoft realitetin Kosovë, gjendjen bugjetore, natyrisht se do të me startu me 10 euro, pastaj me kalimin e kohës, shpresoj që do të mund të avancojmë edhe vlerat bugjetore. Njëtën kohë që a i shkon shumë e rëndësi, me gjetë një formë, për shkakun tash sot ka kemi arnë kuvend, vetëm samafore ju sheni 30-40 fëmijë gjithë ditën e gotë. Minus temperatura, çfarë do kushte na i shohim aty. Do të thotë edhe në këtë drejtë ministria duhet me gjetë një formë se si duhet me trajtu këtë problem. Se ky është problem jo vetëm në kryeqytetin tonë, por në të gjitha qytetet e Kosovës. Edhe kryesisht janë fëmijë, domethënë në moshën 10 vjeçare. Pastaj tjetra që mendoj që është shumë e rëndësishme, domethënë to janë edhe disa kushte që ne jemi detyruar me plotësu për me u bë edhe antari i UNICEF-it, sepse janë disa standarde të cilat kërkohen me plotësu ministër. Për këtë arsye, sa më shpejt që e gjojmë një zgjidhje ligjore, po në njëjtën kohë në harmoni me Ministrinë e Financave, do të ishte mirë të paktën me menduar që vitin e ardhshëm e startu me implementim. Faleminderit shumë. Natyrisht e përgëzoj Donikën për këtë nismë sotit edhe shpresoj që edhe kolegë tjerë nga opozita do të jenë prezant kurdo që e hedhin votim. Faleminderit, zoti Kuqi ka fjalën. Faleminderit kryesues, do të jem pak më i shkurt sepse zoti Lushtaku e tha një pjesë të asaj që edhe unë kam menduar, edhe është shumë më e rëndësishme me u bë harmonizimi i kësaj rezolute me grupet parlamentare po edhe me qeverinë. Na sot nuk duhet me ngut, as nashta edhe për një kohë shkurt nuk duhet me ngut me votu për një rezolut, po duhet me shiku mundësinë e harmonizimit edhe të grupeve parlamentare po edhe të qeverisë. Po ashtu unë kisha pasur dëshirë që ministri në amën qeverisë me pa politikat e qeverisë lidhur me familjen, po edhe në këtë pjesë edhe me ndihmën që do të, ose politikat që kanë bëjnë me fëmijët, me ndëgju edhe ministri në amën të qeverisë, po gjithsesi duhet harmonizim. Harmonizim për shembull, PSD-a tha një ide interesante për çdo fëmijë të ketë një rritje progresive të ndihmës, që është një ide interesante me pa edhe koston financiare, më duket edhe më arsyeshme. Pa ajo që ka bërë Donika dhe grupi parlamentar ose deputet që kanë përkrahur Donikën, na falenderojmë sepse kemi bërë një debat më së nevojshëm, po si përfundim kjo duhet një harmonizim.
jo sot të ngutme të votojmë, po as me ngutje të votojmë, të bëhet harmonizim mes grupeve parlamentare, edhe me grupet parlamentare të cilat janë duke bojkotu këtë seancë, pse jo edhe me ta, sidomos me qeverinë. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Ki kartelin Ahmet Isufit. Jebi Ahmet Isufit pra fjallën. Hajde, zotin Nitaj. Zuni, faleminderit nën kryetar, ma tepër sqarim. Në fakt, nisma e deputetës Kadaj Bujupi, e mbështetur nga grupi i deputetëve të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, nuk ka ardhur pa një dakordim paraprak, nuk ka ardhur pa një kalkulim paraprak. Nuk është që kemi bërë krejt kryen veten, në fakt kemi konsultuar edhe qeverinë, kemi konsultuar edhe kryeministrin, edhe prandaj kemi nxjerr në kuvend. Sigurisht se ka propozime dhe mundësi shumë të mëdha, unë i kuptoj kërkesat që shuma e mjeteve për shtesat e fëmijëve të mos jetë dikush e cilësoj qesharake, por e kuptoj edhe më duket sqarimi më i mirë që është dhënë për këtë çështje nga deputeti Sherifi, të mos bëjmë pazar pa hanxhin, parat i ka qeveria e Kosovës. Besoj që ne është mirë që ta miratojmë rezolutën, pa specifiku se cila do të jetë lartësia e të ardhurave për kokë të fëmijëve në shtesat e tyre, edhe këte ta lëmë në diskrecionin e qeverisë e cila do të harmonizoj në përputhje me kapacitetet financiare që ka. Falenderës. Tani fjalën e ka ministri Reqica, kërkoj falje për diskriminim që s'ta kom dhënë fjalën më herët, po. Ka qenë. Falenderit zotin kryetar, të nderuar deputet. Falenderit për debatin dhe temin që sot bashkarisht të gjithë ju deputet, por edhe në emrin qeverisë me shumë vëmendje ndëgjohat gjitha diskutimet dhe ky debat, i cili ka të bëjë me trajtimin meritor të fëmijëve, i cili ka të bëjë me trajtimin meritor të së ardhmes së fëmijëve, ky debat i cili ka për temë trajtimin e mirëqenies së fëmijëve, po vjen në kohën kur ne si qeveri dhe përkatësisht në kohën kur ne si ministri pothuajse jemi fare në fund që këtij kuvendi t'ia sillim një projekt ligj i cili do të prek edhe fushën e shtesave të fëmijëve. Jo rastësisht si Ministrit Punës vitin 2018 e kemi quajtur vit të reformave. Dhe shpesh herë jam pyetur çka do thotë kjo vit i reformave Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Po vit i reformave. Sepse ky vend ka vërtet nevojë për reforma që prekun dhe përmirësojnë mirëqenien e çdo qytetari. Dhe ju them me shumë përkushtim dhe me shumë vëmendje që brenda këtij vitit parë të qeverisjes kemi vërejtë që shumë çështje të cilat prekun në esencë mirëqenien e qytetarëve ka patur nevojë për një reformë. Po bisedojmë për fëmijët, po flasim për fëmijët, për shtesat e fëmijëve. Dhe pa dashje në është bërë nataliteti breng e jo në gjithve. Dhe unë shtroj pyetjen, nuk është dashur të bëhet nataliteti në Kosovë breng se rezultati i buxhetit. Dhe po ta ndëgjoj me vëmendje tër diskutimet që bën këtu, vret qartë që realisht nuk që ka bërë nataliteti breng e këtij vendi mungesë buxhetit, po mungesë iniciativave, mungesë të ndërmarrjeve. Dhe jo rastisht sot unë i referoj një shifre zyrtare nga Ministria e Arsimit atje, që me 1 shtator kemi patur në banka 16.000 fëmijë më pak. Dhe kjo është shqetësuese për gjithë ne, dhe për secilin qytetar dhe për secilin pushtetar. Jo vetëm ne që jemi sot këtu, por ata që kanë qenë para nesh. Kujdesi dhe mbrojtja e fëmijëve tanë është detyrë dhe obligim i gjithë secilit prej nesh, si pjesë e kësaj shoqërie, nisur nga familja dhe deri te institucionet përgjegjëse për ofrimin e mbrojtjes së fëmijëve. Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale është përgjegjëse për zhvillimin e politikave sociale, hartimin e legjislacionit, standardeve,
dhe planeve strategjike për ofrimin e shërbimeve sociale dhe familjare me theks të veçantë mbrojtjen e fëmijëve. Me qëllim të ngritjes së avancimit të shërbimeve për mbrojtjen e fëmijëve, qeveria në muajin qershor të këtij viti ka aprovuar ligjin për mbrojtjen e fëmijëve, i cili sot në parem është miratuar nga ky kuvend. Ky ligj rregullon mbrojtjen e fëmijëve nga të gjitha format e dhunës, keqpërdorimit, shfrytëzimit, neglizhimit apo ndonjë formë tjetër dhe vën në rrezik jetën, sigurinë, shëndetin, edukimin, arsimimin dhe zhvillimin e tyre. Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale ofron mbështetje për skemat e pagesave për kategori të caktuara dhe specifike për mbrojtjen e fëmijëve, dhe këto janë: përkraja e familjes që kanë fëmijë me aftësi të kufizuar, pagesa e strehimit familjar për fëmijët pa përkujdesje prindërore dhe të braktisur, pagesa apo shtesa për fëmijë aplikohet edhe tek familjet përfituese nga skema e asistencës sociale. Po ashtu disa fëmijë përfitojnë edhe nga disa skema tjera të pagesave dhe përfitimeve nga skemat e kategorive të dala nga lufta dhe skema e kategorive tjera të pensioneve dhe beneficioneve të ndryshme. Këto do të thotë janë beneficionet të cilat Ministria e Punës i ndan për disa kategori të caktuara të fëmijëve. Të nderuar deputet, sa përket shtesave për fëmijë, më lejoni t'ju njoftoj se shtesat për fëmijë bëjnë pjesë në njërin nga 9 sistemet për sigurimet sociale, krahas pensionit kontribues, pensioni invalidor i punës, pensioni familjar, pensioni pa aftësisë së përkohshme, sigurimi shëndetësor, sigurimi nga aksidentet në punë dhe smundje profesionale, sigurimi nga papunësia, kompenzimi për pushimin e leonisë. Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, siç e theka fare në fillim të diskutimit tim, tashmë është fare në fund të draftimit të projekt koncept dokumentit për reformën e sistemit pensional. Dhe në këtë koncept dokument parashihet krijimi i fondit për sigurime sociale, në të cilën në një të ardhme të afërt do të instalohet edhe sistemi i shtesave për fëmijë. Sipas të dhënave zyrtare, numri i fëmijëve në moshën 0-14 mund të jetë rreth 450.000 fëmijë. Andaj nëse fillohen me zbatimin e një skeme të fëmijëve, duhet të përcaktohet qartë mënyra e financimit dhe mbulimit të kostos për pagesën e shtesave për fëmijë. Për këtë, Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale është duke punuar në koncept dokumentin të cilin e ceka për reformën pensionale, me qëllim që shtesat për fëmijë të realizohen pa ndonjë ngarkesë shtesë për buxhetin e Kosovës. Siç e ceka më lart, Fondi për sigurimet sociale do të jetë ai që fëmijëve tanë do të sigurojë sigurimin që ne po përpiqemi sot me shumën që u diskutu këtë 10 apo 20 apo ndryshe. Me krijimin dhe aprovimin e ndonjë politike të re lidhur me shtesat e fëmijëve, duhet të kemi kujdes në harmonizimin në mes të Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale si dikaster përgjegjës për mirëqenien e qytetarëve dhe gjithë institucioneve tjera, duke pasur parasysh se në të kaluarën kemi pasur politika e ligje që kanë rënë ndesh me njëra tjetrën. Dhe pikrisht, ne si ministri me reformat që jemi duke bërë gjatë këtij viti janë në funksion të kësaj që u cek më lart, përfshirë këtu reformën në ligjin për marrëdhënien e punës, përfshirë këtu në ligjin për lehonat, ligj i cili për herë të parë në historinë më të re të Kosovës trajton lehonat dhe pushimin prindëror, si lehonat e punësuara, si lehonat e papunësuara, që deri me tani nuk është ngrit asnjë vetëm zë për to. Mos harrojmë, po të shoqërohen shifrat, statistikat e lindjeve të vitit 2017 dhe po të krahasohet lehonat e punësuara me ato të papunësuara, është një shifër që ka dallime shumë të larta. Dhe deri me tani asnjëherë nuk është ngrit zëri që nëna lehon e papunësuar trajtohet me merit dhe trajtohet si duhet në vendin tonë. Konsideroj se me krijimin e fondit për sigurime sociale do të zgjidhen edhe çështjet e shtesave për fëmijë, ashtu siç e theka edhe më lart, njëkohësisht duke ndikuar në ngritjen e mirëqenies së fëmijëve dhe duke mos ngarkuar buxhetin e Kosovës edhe ashtu të rënduar. Dhe këtë farë në fund, dua të theksoj se përveç këtyre reformave, përveç ligjit për marrëdhënien e punës, përveç ligjit për lehonat, përveç reformës së sistemit pensional, si ministri deri në fund të këtij viti, në kuadër të reformave, do të bëjmë reforma sa i përket sistemit të shërbimeve sociale dhe të asistencës sociale, që vërtet
po të shqohen analiza dhe ullumtimet të cilat bashkërisht me ekspert bankës botërore kemi bërë, nuk na bën të ndihemi mirë asnjëri prej nesh këtu e asnjë qytetar i vendit. Prandaj jemi duke punuar me përkushtim dhe po përsëris për dytën herë që ky debat po kontribon dhe po vjen në një moment kur ne jemi fare në kurorëzim të angazhimeve tona në reformat të cilat i ceka me radhë. Edhe ju përgëzoj shumë për debatin dhe ka qenë një debat që vërtet i ka munguar kohë gjatë këtij kuvendi dhe veshjet të qytetarëve, sepse unë mendoj që qytetari ka nevojë të ndëgjojë këto debate të cilat janë në interesin e tyre, të cilat prekun për mirësimin e mirëqenies së tyre. Ju faleminderit. Faleminderit. Për fund zonja Donika Kadaj Bujupi ka fjalën për të dhënë sqarimet dhe për ta propozuar një draft rezolut për këtë çështje. Faleminderit shumë. Më lejoni që të falenderoj të gjithë deputetët veç e veç për mbështetjen, të falenderoj të gjitha grupet parlamentare, sidomos një pjesë të opozitës e cila qëndroi dhe dha kontributin e vet në një çështje që nuk është as individuale as partijake, po interesit të përgjithshëm. Shpresoj që deri në seancën e radhës, me që u dhanë shumë propozime, ne do të mbrim të harmonizojmë një rezolutë të përbashkët, e cila do të na takojë të gjithëve, pra do të jetë një rezolutë e Kuvendit të Republikës së Kosovës, e ku shpresoj që deri në seancën e radhës do të vinë edhe dy grupet parlamentare të cilat munguan sot, në mënyrë që kjo rezolutë të ketë përkrajen e gjithëve dhe të jetë e plotë. Është përkeqardhje që sot nuk janë, sepse kjo është një çështje me interes vital, është çështje interesit strategjik kombëtar për vendin dhe është krejt e pa kuptim bojkoti ose mos pjesëmarrja. I nderuar ministër, po ashtu ju falenderoj, ju përgëzoj për punën që bëni, sigurisht që të gjitha këto propozime janë harmonizu dhe janë në dakordim të plot me kryeministrin Haradinaj, i cili pavarësisht ngarkesës së madhe buxhetore na ka dhënë dritën e gjelbërt dhe ka shpreh vullnetin e tij maksimal që do të angazhohet në implementimin e kësaj rezolute, pavarësisht sa mund të duket simbolike shuma, e cila fillon prej 10 eurove, jo rastisht po e them fillon prej 10 eurove, po sigurisht që nuk do të ketë kufizime, do të jetë e tillë sa do të kemi mundësi buxhetore ta mbulojmë dhe do të angazhohemi që kjo do të jetë maksimal, që kjo shumë të jetë sa më e madhe. Edhe një herë do thot me shpresë që në seancën e radhës ta kemi rezolutën e harmonizuar, i ftoj edhe dy grupe tjera parlamentare që t'jenë këtu dhe ta kemi për votim në pikën e parë të rendit të ditës me njëherë pas harmonizimit. Edhe njëherë faleminderit shumë për gjithë kontributin e juaj. Faleminderit zonja Bujupi. Debati është e zauruar, nuk ka kvorum të mjaftueshëm për të votuar propozimet e juaja si propozues, si grup parlamentar dhe nismën tuaj. Shpresoj që në seancën e ardhme do të ketë kvorum të mjaftueshëm. Mirupafshim në seancën e tërëjtës. Ju kisha lutur që të vini me kohë, me qëllim që të fillojmë punën me kohë.